puthje në këto ditë, domethënë, a? Apo nuk arrin deri në atë? Po sikur na u vu siklet. Miri, vendos mikrofon. Po na i dhëmë. Po, qa loti. Juela ime, sa e bukur mund të ketë qenë si shprehje për Zotin, sa. Ja ku qeka, good morning, Juela. Ja ku është Juela. Juela, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si je? Hapa që kamera dje. Po. Edhe, po, jo, tani në mëngjes. Po. Edhe dëgjova Juela ime. Është në aspektin shoqëror, besoj. Nga ana ime absolutisht, po dhe nga ana e tij, normal. Edhe nga ana e tij shoqërore. Nga ana ime po. Nga ana jote po. E, po sa herë ne i themi këto gjëra. Ore, po ty se s'më ke kthy asnjëherë përgjigje, nga ana jote është. Po. Nga ana jote është shoqërore. Jo, po, jo. Po patjetër që po. Nuk ka lidhje me dashurinë Ore, me gjë. shiko që ne s'kemi shampo, ne s'kemi shampo, na kanë marrë shampo. S'kemi javën e shampo. Kemi javën e. S'jam llogari as kërkujt. Kush ta ketë thënë atë fjalë, nuk llogaria ime. Unë jo, jam okay jo. Po Juel, tash si përfundimor vetëm se dua ta di ore, mos t'ju ngacmoj apo t'ju ngacmoj. A e ke Jo. shoqërore apo jo realisht? Se po ta ke shoqërore nuk ngacmoj për dashuri. Tallësh? I tha mos u shqetësoni, tha, ai tha mos u shqetësoni, tha se unë ja kam thënë edhe veç, tha. I thash unë po ishte era parë kështu në dhomë. Ore, tallën ju seriozisht e keni tani? Kështu tha, mor. Tha që doja je. A tha kështu moj? Tha që doja, unë kam një raport miqësie shoqëror. Ore, po të qështë ta mo, valla, se pastaj thua pse na ngacmon. E leni për gjysmë e pastaj pse ngacmon. Po normal, valla, do të ngacmoj, se ai të përmendi, je pjesë e shtëpisë. Jemi shumë të Ai shqetësuar për të këtë gjë. dua, do me thënë, dua të dua. Që të bëjmë me këtë shprehje? Jo, po mund ta pyesin sot valla te Prime. Si e keni pas si marrëdhënie, për shembull? Po, Unë do të them shoqërore nga ana e Juelës. Apo